Lecioneri i qeveritari Holandës ka propozuar rregullat më të ashpra që kanë ekzistuar ndonjëherë në vend për sa i përket politikës së azilit, duke u shkëputur nga rregullat e Bashkimit Evropian. Në marrëveshje me 26 faqe të koalicionit të ri krijuar 6 muaj pas zgjedhjeve të përgjithshme, ku forcë parë doli Partia për Liri e Ekstremit të Djathtë, drejtuar nga Geert Wilders, katër partitë e koalicionit të ri kanë rënë dakord për një paketë gjithëpërfshirëse për kontrollin e migracionit. Në dokument ato shprehen se do t'i dërgojnë sa më shpejt të jetë mundur Komisionit Evropian një kërkesë për shkëputje nga politika europiane e azilit. Ata që nuk kanë leje të vlefshme për të qëndruar në Holland do të deportohen edhe përmes forcës nëse do të jetë nevojshme. Për sa i përket përfaqësisë së vendit në Jeruzalem, marrëveshja koalicionit bën thirrje për shqyrtimin e idesë për të lëvizur ambasadën holandeze në Izrael nga Tel Avivi në Jeruzalem, në një kohë që shumë qeveri të huaja kanë shmangur një lëvizje të tillë për të mos lejuar paragjykimin e rezultatit të negociatave për një paqe të qëndrueshme mes izraelitëve dhe palestinezëve. Partitë e koalicionit ende nuk kanë rënë dakord se kush do jetë kryeministri i ekonomisë së pesë më të madhe të Bashkimit Evropian, ndërkohë që është caktuar një në punë civil për mbikëqyrjen e krijimit të kabinetit qeveritar, por ai nuk do të jetë kandidat për kryeminister. Vet Geert Wilders ka rënë dakord të heqë dorë nga ëndra për të bërë kryeminister, për shkak të kundërshtive me të cilat është përballur për këndvështrimin e tij kundër Islamit dhe kundër Europës.